Raporti i Brunos dhe Florianës tashmë dihet, të dy ata nuk kanë më raport me njëri tjetrin dhe janë ndarë, por ai vazhdon ende të jap sinjale, pasi ai ka publikuar këngën e Bledit në profilin e tij në Instagram, duke marrë parasysh që edhe Floriana është pjesë në këtë klip. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. A mos vallë Bruno ka dashur të jap një shenjë për këtë gjë apo thjesht mbështet mikun e tij?